dalash e mas ta pash moje bukura more si dalash e mas ta Festojmë sonte gjithë bashkë për Shqipërinë e madhe të bashkuar. Shumë emocion kjo hapja e sotme. Faleminderit orkestrës më të mirë në botë që ma mbushi mendjen të këndoj live. Kam emocione sonte. Ju e dini që sa herë vishëm këtu kam shumë emocione. Flori, Rezi, Fifi pashtu, jeni veshur me veshje kombëtare. O, bataluan! Trupa paletit pashtu, më kanë ikur fjalët, me gjitha të unë them, pozicionohemi të këvëndet tona. I marim të ftuarit të këvëndet, kryojmë panelet, shpetet, shpetet. Ne tashit dhe marim vesh për që janë të ftuarit, se kemi gjithmonë surpriz. Keni surpriz. Eluana. Ke. Gjo, është... Duhet ta themi këtë moment që është kënaqësi të vishesh me veshje popullore dhe unë shpresoj të vishemi jo një herë në vit, po të vishemi më shpesh për ta kuptuar sa të bukur janë vërtet shqiptarët. Se kjo janë veshje. Do ndajte sa të këtu, por doja që të jepni patjetër. Gjithë vëmendjen e duhur të ftuar që kemi sonte. Flori, le ta them dhe unë një llaf. Mua nuk e di pse, po me këto veshje mua më vjen të them. Eu bre. Jo, si je Bataluan? Apo jemi në Tiranë. Veshje Tiranë. Po jemi në Tiranë. Jam omri, që e një botinë me Tiranë. Mirë, pozicionohemi dhe të ndalim të këveshët, ju lutem. Vlan, të rilë, pozicionohemi shpejt e shpejt. A, sa bukur, sa bukur. Dalë për miqë, ne duham që të paktën për 2 orë, në këtë vit që nuk ka qenë një bukur për asë kënd, t'ju bëjmë që t'i harroni dhe t'ju agëzojmë zemrën në këtë festë madhe për Shqipërinë. Kjo është i gjithë që dhe mirë për mbrëmjën e sotme dhe shpresojmë që të realizojmë si çduhet. Flori, përfaqëson jugun. Vlorën. Vlorën, je nga Vlora. Lartorin. Rezi.
Je nga Shqipëria e mesme? Unë me jau, jam Tiranë, si vjetë. Në jam kartona, që e bonë tina. Po, që pa jam? Je Shqipëria Veriut. Unë jam Veriore, unë jam Malësore. Vogël, po, Shqipëria Veriut i kanë femrat veshët më të bukra, kurse në jug i kanë meshkujt më të bukra. Shqipëria e prandaj bëjmë të zjedje. Veshët këmtare janë gjithat bukra, në fakt më thanë, që kjo është veshja më e vjetër historike e realizuar ndo njerë. Jam shumë krenarë që e mbaj veshër sante. Princes, kemi mbaruar. Po ti, Fifi, ku përfajson sante? Kosovën e bukur. Dhe me qenë se jemi të Kosova e bukur, kemi po ashtu një tjetër surprizë të vockël. Publiku jonë që mbanë që leshën në kokë dhe duke një ka qëtë bukur, më nëzine pak flamujt. Kemi flamujt e kuqë, ku që zi? Por kjo fest është e jona, po ajsa është e Kosovës, po ajsa është e Maqedonisë, e Malitzi, e Qamërisë, e ku do ku ka shqiptarë, dhe shini pak flamujt nga ana e skuadrës blu. Kemi edhe flamujt në Kosovës sonte me ne. Tani ne i kemi një nga kontarja e futbolit të Kosovës, një nga e Shqipëris, po sonte do luajnë më të bashkuar se kur. Ashtu si që është edhe kjo fest që nga bashkon zemrat, për api... Kush, babi? Kje kam lënë? E ke lënë në shtëpi, e? Je i sigur që e ke lënë në shtëpi, babin? Majsë ati ti po. Dë bëjmë një gëzuar. Dë bëjmë një gëzuar, të marim pak energji. Po, zotë, s'pa e hapë do të me këto thonjë. Gëzuar, o njeri i malë. Luana! Gëzuar, manjona! Njëse erë do të gëzuar. O, Luana! Bëje bë 52 si me tapë, ti lalë. Po bëje me tapë. Gëzuar. Dhe që se ke thonjë, stamu, nuk i japë. Gëzuar. Po pëse s'keni? Gëzuar, blanë, mi të erde. Ju ka pritur gjatë. Gëzuar, përren. Oke, nisim me dollin tonë energjike të përjashme nga partneri ynë BF52 Premium, i cili vjen me një cilësi ekskluzive duke u cilësuar si edhe më potenti. Mos harroni se produkti ofrohet vetëm nga Aras Eteri Group dhe Akras Flavor Austri. Gëzuar. Do luajm? Ja, do të cilim. Se kemi shumë stuar sonte. Dua si e jotja, premium. Po ju se ajo është për dopsim. Tani. O, pëse një të tjerë? Do luajm? Luajm. Sonte në Shikokush luan, si feste madhe shqiptare që është, dhe Lora do jenë paksa shqiptare. Do kërcim nga krajinat të ndryshme valë shqiptare, se kemi qef këshu me këto veshje. Blan, ti do kërcesh njerë. Ti do kërcesh. Valë. Oke, më silë në trupën e paletit Top Channel sërish, ka ishtë bukër sa janë bërë. Si është sfida? Nesë është sfida, për sa të bukër janë bërë gocat. Sa të bukër janë bërë gocat, një duar të rëgjitë për gocat dhe për qunat. Një për qunat, gocat, gocat. Yje, yje i kam. Tani, trupa e paletit do jo vendosi pak në... E janë i pak më këtej, Silvit lutem. E janë i për këtej që të qofë edhe skuadrat. Do e vendosi pak në sfit. Do kërcej një vale. Valja e parë është, Lui? Valja e Rugovës. Valja e Rugovës, koreografia jo në ata që është vale vajzash. Kështu që Manjola dhe Orgesa keni për dëtyr, ta kërcejni ju të dyja. Kushe kërcen më mirë, merë 20 pikët të para për skuadrën. E janë njërë të ju shojmë të ka kërceni valën në Rugovës. Më falim. Hajde, Orgesa. Rezi për pasi, jam asë gohë mbetë. Orgesa se mos hahë mbetë, abas. Shna i gjithë. Manjola, mos e ha Orgesa se ka s'keni. Jo. Ka s'keni, vetë një përgjes të vogër kemi, mos ta e ratë gjithë Orgesën. Ju duhet trupa e valitëa për kërceni vetë? Ua, ne, jo, na duhen gocat, na duhen gocat. Vendosën, ju duhen si duhen? Na duhen, na duhen. Dakor, vetëm dy vajza, sepse në qëndër jeni ju të dyja. Ja, nisim. Oke.
E futa në garë në fund. Manjola! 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 Orgesa, orgesa! Ju lutem jepja një manjolës. Po më lutem, jo sepse na gjatësia është e përshtatshme për kërcimin, kurse un jam shumë hip hop, domethënë në këtë vallë. E marr fjalën tënde në konsiderat. 10 pikë skuadra e kuqe. Faleminderit, orgesa. Un jam shumë shumë. Ma më stil. Gocat kërcyen, po ju jeni gati? Po, ne gati jemi. Në bën zemër. Andi, a? E ke bën zemër? Mirë. Çfarë do kërcejmë? Një asaj përgatitur në mësim, më pëlqen kur është dhe baleti përgatitur, sa qe. Valja e rajcës është një vale nga një brashdi. Sa bukur. Kush do e kërcej këtë? DJ Blunt dhe Real One për balë kër apë shaqiri. Ua kanë gjithë të. Muzik! Është hapur. Irezit, ja ky këtu. Po, i Latina vend. Jo, nuk është hapur. Atëherë, Flori si ishte ajo batuta? Jo, mu duk se kur kishin marr peng çun atje si. Amanes, apet ke mirë, apet ke mirë. Mirë ke. Po ju e ka për kërcimin më të do. E transformuat vallën. Ça bëhet pastaj në fund? Po ja futet një hopa edhe e lat. Kush i merr këto pikët? DJ Blunt. Blu. Korabi, korabi. Korabi. Je keq. 20 pikë për korabi tash. E kam merituar. E kam merituar. Kemi një postë. Po, okay. Jo, korabi u mundua dhe i realizoj. Edhe për festa e nise me pik me ata, po nise një 100 pik me mua. Po këto më thonë vetë jepja pikët. Po nise më se më shkatrove karrierën o njeri. Piti, glanda, të vetë. Nise më se më shkatrove karrierën. Të gjithë shpresat janë të Florenta Dërgjona. Hajde, hajde. Hajde, Florent. Atër, Lina. Do kërceni valën e kuksit. Më një se sa Manjola dhe Orgesa më do përcenjohë nga temi se këtë të dytë. Do mundohemi parë. Tani, që unë të ledzoj pak sësi kërcenjë të ftuarit, më duen shumë pak nga baleti, jo të gjithë. Jo të gjithë, se duat të ledzoj të ftuarit, vetëm Gjigi dhe Quni fundit. Klevi, që e kemi në simbesa ime dhe pra barrova. Klevi, gocat jo. Jemi fundit të mes. Po, ti e do bashkohen i bashkë, do ju shumë pak, bravo, ja e këshu edhe ti, bravo. Shopim pak të si e kërceni. Shifni me kujdes, e zumë pik maksimal. Muzik, 2-3. Orgesa! Bravo, orgesa! Nuse në kukë,
kukës, nuse në kukës. E fash mirë, orkestra, bravo orkestra. Orkestra, bravo. Kusht më më fletë, të më flasin nga gjitha anët. Ja, është entuziasme i gjës tonë. I vales. Flori duke shumë i malë, zotë. Olali, unë. Po, dhe, po. E shumë e letë. Qa sa një gjemë. O, ti ti. O, shë një i malë, së skemë. Unë këshu jam, unë këshu jam, tjeshtë s'kam pas bateri. Tani, do shojmë që si kërce një njëri i malë, me një njëri të malë në shpirtë, o smantata. O smantata. Si këri nda rolet, me gjëveqë. E shqik valet teknike. E shqik valet, këse mbanë në njëri djetë. Ti e mbanë rezi, sa i madhje? 192. Sa jeti 192? Mirë, okej. Kërceni pari Flori me trupën e baletit, apo do ti? Se ke që. Kërceni pari Rezi me trupën e baletit. A, Flor? Aje me, me vlajnë tëtë, me vlajnë tëtë. Muzik! Pistoletën, që a theti që pyët? Pistoletën është. Që tosh, ma ne poltin se ka me vroë. Atër 10 pik, je vlerësuar. Shojmë Florin. Muzik. Se mund favorizoj veshja, po unë pikët e mja e falërezit. Ate, ndërsa unë, me një fesë shqiptare si kjo, ka mendosur të jemë shumë e mirë me ju dhe me pikët, dhe për hirë të gjithë kësaj dashurisë që pasë sot për herë të parë, se gjithë mund luftoni për pikë, 50 me 50! Më falë, Luana, më falë, e? Më falë që... Më vjen këtë... Amo... Jesh i gante, fashë të thoshe për e të parë me që se një bërgat mi 100 Flori minus 200... Ka se 200 jeti, pa amane, po su nga gjithëm për e herë me motër. Po 50 su nga fund e njerë. E, pa të luar. E, bre. Luana, më bukur fundit fare, edhe një të fundit. Më jepi. E bukur amore që ka kënduar Luana, ishte jo për të përgëzuar, për ishte për të thënë. Bravo. Falemderit, thank you so much. Vetëm një gjë ka.
Mbroj këto çorape se ngjenen me këto marbur. Po të themi se këto çorapet nuk i kisha marrë dhe i vesha të mia, duke disa shkojnë me veshjen popullore. Por këto çorapet i ke pasur gjithmonë, rroj, hiqi ose njëri vesha unë që kisha për këto. Po s'ka vlego burr. Ej, Blan. Luana, edhe një bravo shumë e madhe Ezdalin Goranit për trupin e baletit. Ezdalin Goranit, Duart Turkitja. Dhe Manjola Osani, pa tjetër, koreografët të Top Channel, koreografët e mi të zemrës. Faleminderit Andi Lila për këtë kujtesë shumë të nevojshme. O Blanda, i tërgo pak dhëmbët e tua për Floriri, qesh pak aty të kamra. Sa që vla se po vjen Frani, Mara, si Lopu, Presi, Lesi, Treni, Quni, Frani, jam pa vijë. Kemi mbritur avash-avash drejt fundit të pjesës e parë. Kërcyem u knaqëm e mbarum tani, natën e mirë, bol, që do bëjmë më shumë? Si mbaroj qefit, ashtë i fillon halë. Jo, Manjola, sa kemi filluar, e kam mirë, ha? Jo, jo, se pyta që parë korabin ku është babaj, më tha e kam lënë në shtëpi. Babaj është në shtëpi, se kjo është shtëpia e Top Channel dhe shiko kushlua në shtëpia e gjithve, dhe është sonte me ne. Kemi kënaqësinë të kemi sonte Ilir Shaqirin. E kam nga Nedi, a, e kam nga Nedi, më bërë surprizë, mirë se erdhe. Po të prisja nga orkestra. Në tjerë, ja jetë zlova, s'ka mund tja, ja tjerë. Ja, i takojmë, ashtu. Ilir, mirë se erdhe. Ishte gjeta. Privilegjë të të kemi sonte. Sa bukur këtë dukesh. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Edhe ti po ashtu, një zotëri vërtet. Faleminderit. Tani, unë e di që ti ke marrë rrugën dhe ke ardhur për të atënduar diçka, ma atë zërin tëndë të mrekulueshëm, por erdhe në skene shiko kushtua nuk shpëton pa ca pyetje pikante. Dhe marrën vesh diçka nga ti dhe intervjisë në zëtë të bëja si nga ne, por djali ytë. Wow! Kura, Pia! Pa, pa. Jemi dakord? Tani do më thuash shpikët kujt skuadreja je? Skuadrës kuqe apo skuadrës blu? Blu! Andeje ke për Qunin, bëj një tjetër këtë nga ne! Blu! Andeje ke po djalin, bëj një këti! A kjo vlon jathim... Skuadrës kuqe, okej! Edhe kam një të në një, në një. Okej, pozicionojmë ju lutem për balmjeri tjetrit. Korab, i lirë, pozicionojmë ju lutem. Falemderit. Jo se nga dha pikët i liri, po unë duha të them, Gjerastin të them që... Ja dhash Vlorës. Faleminderit. Dhe Vlorës dha këtej. Më duaj Vlorës. Kam qenë i vogël, 94, në festivalin e fund vitit, kënga i lirit, Moj Evropë, jo vetëm që e këndonim, po edhe na prek të gjithë, sepse ishte vërtet shumë e ndjerë, dhe unë e vazhdoj të gjoj sot e kësaj dite, ja të regoj dhe fëmijëve të mi. Ilir, përgjigje të sinqerta duam, ndryshë ose jap pikun. Ashtu kam qenë të njëtën. Ashtu, okej. Sy e vesh tek ju. Nisja korab.
Cilin vjetë është të ju, në të bëndë e në që në të bëndë. Me qënë se të gjithë të duan të dinë më shumë për jetën tënde, për jetën tënde private, qëfar do t'i thoi e sot mamin publikisht nga skena e Shiko Kushlua? Vazhdoj të dua edhe ma shumë sësa që kam dashtë. E bukur. Andi, më thuaj qëfar kështë për Ilirin? Do të regoj diçka që jo shumë e din, po shumë vetë do duan të din. Në shpesh herë në autobuzën e kombëtares, kur niseshim për ndeshje, ne dëgjonim këngët e Ilir Shaqirit, por mbi të gjitha, Ilir Shaqirit ka kënduar këngën e Ushtar Kavajës. Kështu që edhe unë e ndjej veten Ushtar Kavaja, kështu që të falenderoj nga zemra edhe live. Në këto kohë pandemie nuk lejojnë përqafimet, por kur janë kaq sinqerta, apurojnë nga zemra, s'kemi çfarë i bëjmë. Pasa për këto emocionet e vërteta, më kënaqën zemrën sa herë shoh. Kështu të emocionuar, do këndojmë çfarë sonte për Shqipërinë tonë të madhe. Jam shumë i nderuar që jam me gjithë artistë mrekullueshëm. Dhe ne aty ka Kurriku bisedoni me Edmond Zhulalin se i bëm nga 60 vjetë dhe qëfar të bëjmë? Nuk duke shfare. Mirë, faleminderit. Por, qëfar të bëjmë? Do bëjmë në një koncert, do bëjmë në një organizim. Po, me që gjithë kjo pandemi, gjithë shka në këputi si stonë, atër me nduam të bëjmë një këngë për shqiptarët. Dhe unë bëra fjalet, mjeshtri madhën Edmond Zhulali, e realizoj me muzikë dhe orkestracion. Jam shumë nderuar që ta bëjmë premierë sa. Faleminderit nga zemra, që mora për të durat të shkruar. Për bebën tonë të dashur në emrin që kohë shkruan. Ilir, faleminderit, të orkestra të lutem. Respekt pa ashtu, do e mbyllim të pjesë të parë kështu, me ka shumë emocione për Shqipërinë, nga Ilir Shaqiri, dhe do rikthehemi në një pjesë të dytë me surpriza pa fund. Ilir Shaqiri! Sa herë që vite këti në gjunë të bio to, sa fort të ndjeja aromën dhe dorën për mbi flok. Nga mali për vëluar si foshnjën prekrin tënd, në ndegën e ulliri dhe halet i bëjmë kënd. Hey!
ty të mbaj në gji dhe asgjë s'kërkoj, jo s'kërkoj nga ti, veç bekimin tëm duat këm çdo dit, e të ma përshkoj malin për her fladi. Këll me ty prye lartë, tja të në jashti ti. Ti Shqipëri o mali qartë, e për nga tjeli plot shkëllëqim. Shto hapë që këll me ty prye lartë, tja të në jashti ti. Në gjumë të bio do, sa forë të ndjeja aroma, dhe dorën për mbi flok. Ti Shqipëri o mali qartë, e për nga tjeli plot shkëllëqim, shto hapë që kell me ty prye lartë, tja dhe në ja. Dashur, fjala ime par, hinë që për ndritesh në përqel. Nga do kemi ikur, e jemi shpërndar, në shpirë të mbajmë si një djel. Nga do kemi ikur, e jemi shpërndar, në shpirë të mbajmë si një djel. Atje i lava faqet, në krojë që burojnë, atje madin e mringur e bli. Atje abetaren, lumejnë na emsojnë, na mbushën zemra dashuri. Atje dalën dyshet, qërdët i ndërtojnë, atje u rritë mune ti. Shuria.
shtes kokën, si kur isha fëmi, se mjaftë në përsheku i kemi. Shaqiri me një këngë pashtu patriotike, e janë a bashko të ko paso plas për rap. Sa të bukur duke një sonte. Mirë, që atë përmë tani këtu, në fakt do doja që kjo loja të kjo fest mos të ishte, se nuk është mirë të plasim dhurata. Ose të përrojme një qëtë të tim data. Bravo, por e dipse e bëra pikërish që të rikëthejmë pak historin e Shqipëri, sepse unë në mblidhe të eksalizoja këtë pyetit, historinë e kam pas 10, por që do të që nga rkesa koha më ka bërë të haroj disa gjëra, i riktheva të gjitha, që mëndje në mësim, do mësojmë detaje shumë interesante për Shqipërinë, do i rikthejmë. Smundan, pra, smundan. Smundan, si vëtë manjola. Ora, ziljam zuri, frika. Jepi, ok. Profesori, hyrim sim, zdina, ven, si smëra, pika. Ua, i firin, e pritin. Mos më mundo. Të lutem, Manjola, dhuratën e mërë tje. Ju lutem e mbajmë që mos ambullojmë portretin. Jemi gati, fillojmë sekondajshin. We are to go. Kjo është shumë e lehtë e para. Cili konsiderohet si eroi ynë kombëtar? Skënderbeu, Skënderbeu. E kalim dhuratën. E mbajmë në dorë, bravo. Jo ashtu mbaj nga ftyra jote që kur të plasë. Cili është kuptimi i Shqiponjës me dy koka në flamurin shqiptar? Po ka shumë kuptime. Jugë dhe veri. Bravo! Cili është shpendi që konsiderohet si simboli Shqipëris? Shqiponja. Shqiponja me dy krena. Së shtruci? Së shtruci. Së shtruci, më kaj. Lori! Kush është më i madhi son të kësu? Lori! Kur unë gritë të amurin shqiptarë dhe në që vënd? 28.1912, Lori. Bravo! Vjetë, këtët vështirë atë të. Rezi, nga cili qyteti Shqipëris ishte Marigoja, vajza e cila që ndisi flamurin shqiptar nga? Nga Korça. Nga Korça, e kalojmë. Rill, me shmë, këtë të mbimë. A jemi gati. Rill, gjitha. Ku është martuar Skënderbeu, ti se ti? Cila? A, bravo, me këtë kalidje. Gje, gje. Si quaj gruaja e Skënderbeu? Tonika. Bomba! Tonika. Tonika! Jo Tonika krye madhi, Tonika e Skënderbeu. Më të më në portretin, ule pak bombën, bravo që të të dzojmë, ha më thuaj. Duana Gjoja që tha, Tonika krye madhi. Që përsoje diçka, okej. Cila dit konsiderohet si dita e mësuesit në Shqipëri për ndërë të shkollës së parë Shqipe? 7 marës. Bravo! Ti ti ke gjitha. Në cilin vend të Shqipëris lindi Ismail Qemali i njohur dhe si babaj i kombit? Në Vlorë. Bravo. Në kalim të Vlorë. Të mërshme. Do më shpërthej kjo për zotin. Cili shkroj himnin e flamurit shqiptar? Të mërshme. Azdreni. Azdreni. Majnë luhan oba. O zot. Në cilin, këtë ledzova, cili autor shqiptar ka shkruar po ema e mjerimit? Migjeni. Migjeni. E galojmë. Se? Sepse me Migjeni shpërthejnë këtë gjëra. Manjola. Manjola, minus 20 pikë për skuadrë në kërqë. Se? Se ma unë gjitha të tëra? Se qëtu është loja? Po të
flasit bomba, u dogje. Orkesa, ju lutem, pozicionojemi në përbënde. Skuadrën e kuqe për Manjonën, do e shohim pak momentin e plasjes, se ishte nga këto plasjet, sa po më pive, pijen. Jo, nuk e piva, thjesht e vodha, se kam pjerë akoma. Zofi ma. Okej, shohim pak në slow motion, ju lutem, momentin e Manjonës dhe Florentit. Ajde, shpërthim bombe, ajde, të! Ka shpukuar fytyra për pak, ej, ka shpukuar fytyra për pak, Luana. Ajo kutia... Ajo kutia ka filluar të bëhet e mençur, sa ajo kutia, qoftë kemi ne më shumë pikë na plas neve, qoftë ka skuadra blu më shumë pikë i plas skuadrës blu. Kutia e zgjuar, lutem tani. Ka filluar kuti me mend. Atëherë, më thoni pak pikët në këtë pjesë të dytë. Skuadra blu! Skuadra blu! Skuadra blu! Skuadra blu! 70 pikë! Skuadra e kuqe, sa me ndoni që jeni më lartë për poshtë? Skuadra e kuqe, o, pa. 90, 120. 80 pik. Okej. Duhet e jetin, duhet e jetin. Dhe për ironi të fatit, ato pikët që sa po humbi Manjola, do i rikuperoj madje më shumë se aqë në sfidën e saj personale, që ka lidhje me interpretim të disa nga filmave më të njohur shqiptarë. Bëjtë, Manjola, bëjtë, bëjtë. Manjola, e ja pak në mes të skenës të lutem. Të bëjtë? E ja pak të lutem në mes të skenës. Manjola, bëjtë fare. Kam shumë qefë që sonde do të qojmë pak më ndryshe sa që e mësuar të qojmë. Duke interpretuar... Këtë do interpretojmë, Teto Olgën dhe Marigon, sepse si pas informacioneve të mija, kjo rol të është ofruar ty fillimisht, por e ke refuzuar. Pse? Jo, nuk e di nëse fillimisht. Kam qërë një nga pretendentet për ta luajtur, sepse sa po kisha interpretuar dy filma, edhe fjesht për të arsye kam përshtypje në vazhdo në këtyre gjërave, por besoj që ai rol është luajtur mjeshtërisht nga Elvira Diamanti, nuk ka humbur asgjë pse nuk pranova unë. Po ne duam ta çojmë sonte që improvizon pak. A jo, këtu është vështirë tani se njerëzit mësohen me interpretimin e atyre që i vënë bulën. E vërtetë. Edhe ti tani dukesh, po nëse punë madhe lojësh sonte. Do na ndihmoj edhe Flori. Lojësh sonte, po po. Edhe ne do shojmë një Manjola teksa interpreton disa nga filmat më të mirë të kinematografisë shqiptare që më vjen keq që në kohën e sotme nuk i kemi më këto filma. E vërtetë. Nuk ekziston më kjo. Filma, po s'kemi as më këtë muzikë që jemi rritur. Po s'kemi, s'ta mbeti më gjë. Çfarë na ka mbetë? Flori. Ajo që pak që na ka mbetur, duhet të arrisim të kujdesemi që të rritet prapë të bëhet aq e madhe sa ka qenë. Ashtu është. Një mesazh i rëndësishëm ky. Mos sillni pak rekuizitat, djepin se i kemi improvisuar siç duhet. Dhe skenarin për Manjonën dhe për Florin. Flori është gjinua. Po, gjinua me është Flori. Këtu nuk zërë gjotën, si të zërë mërë. Të fajtë, ta bëju në Majnishin. Më sildin gjotën, ta fuzim tu të djepin. Jo, për gjotën është shumë i marë. Kisha një astik edhe më të fuzës tani në... Të fuzës tani Flori në shishe. Ashtë të mërshme. Ta përvojmë, Prit se koka është më e rëndësishme gjithmonë, këmbët le të rinë këtë duan. Ua, ua, më raburi, më raburi. Se po bimë e vërtë. Tani, roli fillonte që Flori duhet të hipi aty lartë dhe unë da marrë hopa. E heqim atë pjesë? Po, do nga të pjesë avullinën. E pra, e heqim atë pjesë? Hypën të karigja, të karigja. Mirë, në cujët ka rrigja, më mirë se ta vëllina. A mund të fillojmë nga këtu, se të po qojmë do të? Në fillojsh nga këtu? Në fillojmë nga këtu, dakord. Po duaj një ripun që ta lidh, duaj një litar. E kishim ripin. E kishim ripin. Po e ke ripin, ku ta gjej, ku ta gjej ripin. Unë me ndoj që duhet... Sute dorë. Oke, oke. Flori. Flori, do një sëmbranje, zemratu. Jepi vetës.
Je bi vete se nuk të mbaj dot. Ha, pike zez. Okej. Bëm një skenë të re Marigoje. Lidhe gjinën. Okej, ja nisim. Rezi. Pasha ndimuar ta lisësh. Jo, jo. Erdhet veta. Muzik pak. Gjepa, na i pak muzikën. Cipolla, prego, un po di muzika. Grazie tanto, amico mio. Se italianët i shporrën me këtë veshjen. Osa në uniformë, jam sot. Mjafto, Marigo, mjafto. Ruaj gruan, se mos ta rëmbejnë. Ndo e ruaj. Pastaj, se të ma rëmbejnë, mua mu po që më fiqtë. A ke marrë vesh? Ua, kësë po më le ratë, interpretoj mua. A ke marrë vesh? A i që shetë fiqë, në fund rrugës, është bërë kretarë bashkijë. Po mbaru më që bërë. Bravo, Majona! Flori! Sa të bëjmë ma? Kaqë bërë. Flori, je mirë? Jo, kemi dhe një moment që brasim të ashtë. Me veprime me gjesët ishte... Duhet a i moment. Po. Jo. I love it. Po. Majona ishte shumë mirë. Me sa në ndodhen. Po ku... Po pritë, së mbaru. Kemi në tjetër skenga Marigoja. Jem brapa, Vajnjosh! Jem brapa. Am brapa, okej. Merë Filxanin, idhe Koqifos edhe jebja Gjinos. Neme të poplit! Ecim! Ej, ej! Gjenj një shumë. Merica, Sara. Fry. Fry. Mirë se ju gjetëm. Mirë se ju gjetëm. Në dasëm të vajzave. Në dasëm të vajzave. Paqin fatin e Marigos. Paqin fatin e Marigos. Ka që ishtë? Të të roj buri, Orgesa. Falemderit, Manjola. Të të roj buri, Orgesa. Të të roj grua, ja? Edhe fëmijët. Ju lumë qinë, qinë, qinë. Komët, komët. Shkojmë tani se... Sonë të gjithë. Zbën banë. Qo? Falë, marim pikme, hajde dhe dojnë gjithë. Qa vazhdo së kita? Orgesa! Nuk jam përgatitur. Kem baruar shkollën? Jo? Jo, jo, kam baruar për kanto. Për kanto, por edhe në kanto bërë një ca gjërat të tila, jo? Mestri aktori, po, pa tjetër. Okej. Pjesa më e bukur atë i filmit është kur hynë kotja. Po, është edhe ajo tjetra. Rodi më pikant. Bukurë, bukurë, valeja, kur kërë si sor kaleja, bukurë, bukurë, E odhëm të piqin e ferë dhe kujtojnë se përna bimë për përta lache. E mbaruam një filmin. Iku filmin. Iku filmin. 30 pikë për Manjona në Albanin. 50. 50. 50. Luana, po ne, Luana. Se svidat kanë 30 pikë për 50. Mirë, ishën dy skena, e vërtet. Një fjarë të taj flori, që shumë përse. E të djepit. Rezi. Shpar ke Rezi. Kemi, a, një sekundë. Kemi 30 pikë. Kemi një gongë. Po, ne sa kemi. Ate e rpasere, regjia ka vendosu që të japi sa dënime të vogra. Kush e realizon i pari në mes të skenës, merë 50 pik.
Lojrat janë lojrat vjetra shqiptare që kur s'kem pas kushte teknologji, merrnim një litar dhe u hidhnim. Kala dikukse. Hidhëm me litar pa u djegur, litarin e mbajnë kundështarët. Ku është litari? Ku është litari? Mimoza Lastica. Mistati Valica. Andi Korap, e janë i pak me skenës. Jo. Dhe rizo. Tani një zëkond. Hidhë tje para e, Luana, je. Shiko si bëhet kjo loja se nuk e ti të hidhët Luana. Shiko e ku tre. Një zëkond. Nëse do e luaj Andi, do duhet jam bajnë kundështarët. Pra, duhet më vi një nga qunat, të dy, të dyja. Ajde një quna, qunat gjithë. Jo, unë jam gjithë. Luana, hidhë. Ader. Do më bashkë litarin, vështërsioja e një pak skuadrës së kuqe. Andi, je gati? Jo, jo, nga njëra, nga njëra. Du të preki në tokë, quna, du të preki në tokë. Keni shumë lartë. Po prek, po nuk bën zhurmë. Po kore, po kore, Valeria. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Bravo, Nina! Bravo, Nina! E, që ti me gjë futbolitëm, ma. Atër, si e përshërsove fare, Blan. Blani më knaqë fare, vetëm qesh. Knaqë. Knaqë. Po luaj më sonte. Knaqë, zëtë po luaj, knaqë. Njëri dhëmë të Floririt, prandaj. A, po e reklamë. Sa kushtë e këtë? Sa qytetarë deri në si u hodhëm. Atër, Lina 17. Ama fush nuk lejnë me hynë të. O, Luana, Korana, zëkom, Lina 17, pasaj jemi me ty. Florent, e mbajnë Flori dhe Korabi, litarin. Flori dhe Korabi. Dhe Korabi. Florent, nëse këta për një minë. Florent, duhet kalo 17 që të fitosh pikët. Ja nisim, një, dy, apro për të. Hajde, hajde, hajde. Po. E mban Flori dhe Lila. Lila. Fani, ju do hidheni dyshe si gjithmonë apo tek tek? Jo, tek tek. Ai mirë tek tek. Dyshe, po kënë, ha. Po, do hidheni dyshe si gjithmonë. Okej, Zhita. Gati. Çonë trans Zhita. 1 2 3 4 5 6 7 Kush për me ilë fiton? Një, dy, tre, katë. Rada për Korabi, e mban skuadra blu, e mban skuadra blu. Blan, shko mbaj litarin. Se duhet të ta hedhë mirë litarin, unë jam e vetme që di të hedhë mirë litarin. Ja, me hile, Elona. Se përme hile Florenti atër, rida mbaj Florenti. Duhet ja përmë se zban, hajde. Mbaj shumë, mbaj shumë. Unë ala ashtu zdi, mëse përshë. E fundit, ecim. Unë e voj me hile. Ten, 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 ten. Nja! Bole! DJ Blanti, DJ Blanti ishte këtu. Prapë të ke e bukë, hallo. E, Luana, Luana, Gjota. Me shpirë t'i doli Gjota, me thonë, sajda, cakë, saj Flori, e ndjekë. Ndërko që, për një rëni të fatit, kanë sërish skuadra blu për të marrë pik tani. Si ka mundësi? Pse? Qërë bënë ato? Apo gjuna? Sun manjolla të gjasme, bol të ashtë, mos e të projmë. Të ashtë një aftë, no. Sepse është një mini intervist për Shaolin Gang. Ajde, quna në angërëmë, në angërëmë. Në mes të skenës. E, quna. Dëja e rizdoj, nusja e Kosovës. Tani, quna, keni një 5 vite që zdinë në për intervista? Jo. Po, jo? Po, po, jënë bërë ca vite, po. Jënë bërë ca vite. Pse kështu? Pse kjo zjedje? Jemi në Instagram, s'kemi... Kemi qema shumë rjetës sociale, kemi bërë... Okej. Tani që, ja po dolim... Ekskluzivisht të shiko kush luan. Parim dhe shumë që keni janë bas 5 vite shë nuk kam kukuar. Tani vendosëm i përbal njëri djetrit, blantë të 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 Vës nash ta nusë në Shqipni. A, nuk do të quesh nusë e Kosovës, nusë e në Shqipri, dakor. Si funksionon loja?
Pyetjet i bën Fifi, kush është hyrë përçantin i parë dhe jep përgjigjen, merr pikë. Sido që të jetë ju jeni në të njëjtën skuadër, do merrni pikë. Gjithsesi, por nëse përgjigjeni të dy, ka pikë për të dy. 3 pikë për përgjigje. Keni shumë pyetje. Dakord? Ju doni më shtyp çto më shpejt. Cili nga ju të dy është udhëheci i Shaolin Gang? Dyt. Ama shtyp edhe ti. Unë shpejt. Cili nga ju është më shumë patriot, jo vetëm në këngë, por edhe në jetë? Unë më shumë. Vllonte. Cili nga ju të dy është më i talentuari? Dyt. Cili prej jush është më i suksesshëm me femnat? Me femnat. Zdi pse po më duket që ti. Okej. Edhe partnerët bashk do t'i zgjidhni? Jo. Keni menduar të martuoni në të njëjtën ditë? Jo. E pse jo? Ti qyshin e këtë për dosë ta më të martu bashk. Më martu për një ditë. Ti me nusën tonë, këmë nusën rarë. Me më dozën bashk. Me në në zënajsh këka? S'kena me nusë, di. Di e mirë, bi, nga Fifi. Jo! A më thërë në mjë kënu? Po. Okej. Në thoni... Në thoni emën e vajzës e një shqiptare që i afruat modelit të partnerës së jetës që keni në mëndje. Ska ma se të riba, kostash, momentalisht. Asi mëndje. Asi ja. Shëm kujtoj, shash. Uje më në birë një, për shambull, është një femën që do këty që është i afruat... Kim Kardashian, shambull. Kim Kardashian për shqiptare, për të këto, Kimi së shqiptare. Dua Lipa. Okej, nice. Cili nga ju i vuan ndarjet më shumë? Unë e ju? Do me thamë bu... Rili. Së për statë. Okej. Cili nga ju të dy është ma gjak në zetë? Normal që unë. Të ja? Kjo nuk do dhëtë, po është... është katastrofë. Qaj në rësë ka birë? Unë e... Vagë. Qa? Peshore. Peshore. E ti? Edhe unë? Edhe të dytë përshora, për... A të dikone i kemi ditë lindet afrë? Kësh për juve dyve ka pare ma shumë? Unë e kam... Dytë. Po kësh ka ma shumë? Asë di. Vë jo, që të ka këtë gjithë dy. Okej, besi ma i keqë i blontit, besi ma i keqë i rillit. Besi ma i keqë i rillit... Kur të nëzhet, nëzhet shumë kesh. Ma mirë lërgohë. Ikë se të lash, a? Po, ikë se të lash. Se kështu zdoqët kur të këshyë, atë në shumë nëshë. Po, për kalëzhe me bu më nëzhet. Rilë? E blontëja? Va. Së për ti vanohet shumë, ose që se sene. Vanohet shumë? Okej. Veç ju të dyve, cilin personaj shqiptar e keni mik të mirë? Përveç një tjetërit kënë e keni shok të mirë? Po, kemi shumë kolegë, shumë përgjësi. Të gjithë paka shumë, kene këllet. Pa, ma këne kene ma close, ma offer. Klas, për nuk me thonë, stash, nuk e di. Po, kemi Gencin, Getin. Nice. Një duar trupitje, zonja dhe gjithrin. Cilit, ose cilës, personash publik shqiptar, do t'i kërkon një falje sot? Mi kërku falje, për çka? Se kërkoj, korë. Përgjësi. Asë përgjësi, asë fizë. Ja, shkom dikujna që duhet mi kërku fale. Jo, a? Ja. Ja, më falë, më kujtu. Luane si kësha kërku fale, si s'kemi arë dhe risët. E mirë që ta dimi. Më kërkoni, se pra ta ju a kam bërë të publike. Publikisht i kërkoj fale. Më kërkoni fale publike. Po, publikisht i kërkoj fale. Shte vërtit, në që Luane në ka fërë që sa, po. Edhe da kemi mundu për ashtë. Publikisht kërkoj fale, e shumë mirë. Falimderit. Po, thjesht, nuk e kemi ndar intervista, dhe ka qenë. Shumë bukur. Dhe kjo ishte intervista e Shaolin Gang. Falimderit. Falimderit, Fifi. Një zëkon, nuk ulemi quna. Qëndroni me mua, se kemi mbritur kështu në fund të kësaj pjese. Po, oke. Gjita, pëse të thrasë gjita, unë ty më ka ngellu, që atë që kemi bërë bashkëpunimin. Po, qëfar të kemi nga ju në të re në treg? Po, tani do lansoj një klip të ri me datën sot. Sot, me 28 nëntarë. Po, sot do e... E keni lanquar tashmë, qëfar orë nga dalë klipi? Ka dalë, tani në këto orë. Në këto orë, që që është premier për që këku shluan. Asa bukur. Special për të këtë. Kjo nga është për Shqiprin? Apo jo? Jo, është shota është për Shqiprin që të këndojë. Nga që mendova data është
për... Jo, për në nërë. Tjesht ka rastisur. Shota tërkohë është për Shqipëri që do e këndojmë sonte. Qëpa këtë do e këndojmë sonte? Sonte do e këndojmë shotën, do e këndojmë këngën e re dhe me shumë dëshirë do e kësha këndu këngën me ty që kemi. Bashkëpunimin Luanë. A jetë akord? Që jam shumë dakord tani këtem se ka qenë një hiti pa diskutuar shumë atje. Skena është për ju, unë do ju bashkojmë më vonë. Faleminderit. Ciao Nin Gang. Dashur miq, unë do të bëjmë gati se do të ndokam shumë sonte. Spas ka fund. Rock your body, move your body, wine your body. Dridhet i babe. Rock your body, move your body, wine your body. Dridhet i babe. Ti e bon pat, trupin si dardha, popa. Me ti prek flok të gjata. Ti e tjek s'kom t'in me bo salta. Ti e tjek s'kom t'in me bo salta. Qfar trupi ti ke bo, tani tani. Alkoholin nëse pi, tani tani. Qfar trupi ti ke bo, tani tani. Alkoholin nëse pi, tani tani. Mos me do ti në them. Tani haro e ti. Amin tim. Së sa më ti e peq. Shumë bushu edhe. Sërtoniki anakonda. Peki prindër terrorist. Se je bomba. Sërtonda. Jam të një sërton këndo koma. Dhe që ki pasenin ke mendu sa është jo tja. Rock your body, ani të move your body. Zemër a kiko, ajde shkoj në ani. Oti shoki, mus mi hap sytë se ta mori. Sone për balon, të tja ty fi ka pëzori. Mus me ndo ti në them. Ani haro e ti. Amin tim. Së samën ti e peq. Shumbushu edhe pak. Si kur na përna. Dhe kupto. Se zemër ti e bitch. Hands up,
Hands up, everybody, hands up. Hands up, everybody, hands up. Hands up, everybody, hands up, yo. Si kur t'u prek një zjarë, hapen sëtë nuk kanë parë. Hapen gojë t'u zdalin fjallë. Asni fjallë, asni fjallë. Hey, blonde, turn it off. Real një up in the club. Qëtë si këtu nuk ka. Se e jona është kjo nalë. Haja, zhuma kur ndalet. Jeni me limanët. Ne mre drojma. Ma thuje, sa më don ti veç ma thuje. Dhe se blan ti lule, lule. Mama, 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 trup na ama ama. Trupi yt o, shan na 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 na. Pom shti me knu, na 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 na. Trupi yt o, la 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 la. Haja, zhuma kur ndalet. Jeni me limanët. Ne mre trojme, parti gjajmë, parti gjajmë. Haja, zhuma kur ndalet. Jeni me limanët. Me pikëve me punë. Kemi fituar ne, kjo ka rëndë. Po nuk ka rëndësi, Anjola, s'ka rëndësi fare. Më thonë, më thonë që jo nuk keni fituar. U. Ju a kanë kaluar. Edhe si e kaluar ato? Skuadra e kuqe 100 30 pikë. Faleminderit. Po ne Neve sa kemi? Skuadra blu. Sa kemi neve? Skuadra blu. Jeni gati? Ti violi son kës i latinë bandë. 145. Wow! Gati! Muzik! Folur për një produkt. Açai One është produkti numër 1 i dobësimit, i cili prodhohet nga kompania prestigjioze spanjolle Luminesa në Barcelonë sipas të gjitha standardeve europiane. Është bio nga ekstrakti i bimës së açait, përmban 45 kapsula, s'ka asnjë efekt anësor dhe pihet 2 herë në ditë, në mëngjes dhe në drek 30 minuta para buke. Mund të humbisni pa mbajtur dieta strikte nga 6 deri në 8 kg në muaj. Produktin mund ta porositni nga 40 vende të botës në websajtin zyrtar luminesën.com dhe produkti ju vjen në kohë rekord, në cilin do shtet
të jeni nga laboratorët Açaj One në Barcelonë. Për ju në Shqipëri janë tre mënyra si mund të aprosisni. Në numërin e telefonit 044-52-880, në Instagram Açaj Vispost One 1 dhe në Facebook Açaj One Albania. Açaj One dje kalorit të tepërta, ndimon procesin tretës, forcon sistemin imunitar dhe lufton plakjen e hershme. Mos harroni, të gjitha i keni të afishuara poshtë në ekran, provojeni. Në këtë pjesë të tretë, futbolistët tanë kanë qëndruar shumë në heshtje. Që që ne tani kemi një sfit, që që të bënë o Florenti? Do i thyeni këmbët njëri tjetëri. Jo, jo, sonë të kemi sfit që të bashkojmë. Tale, të kemi sfit të ndajmë. Unë jam gati. Ti e ke gjetur gruan, do gjejmë gruan e Florentit. Ta gje vetëm. Do të martohet. Ta gje vetëm, është do një këpashtë. Jo për momentin. Bëj shaka, se do gjejmë gruan anë skujt. Do vishemi me veshje populore. Do të veshim ne. Do të veshim ju. Kushe vesh më shpejt dhe më sajt. Veshje populore shqiptare, merë plot 60 pik. Po, nga të cilat, në jetë janë. Ajde, Banjola. Në mes të skenës të gjithë. Ajde, shkojmë, ajde, shkojmë. Prit, prit, nuk prekim atë gjithë. Mi skuzmi, dapu, e mbani do... E janë në mes të skenës, ju lutem, që e leku. Jo, dhe ju, ju do i vishni, ju do i vishni. Ndërko që dëtyra e Andit dhe Florentit është të mbajnë topin me kokë ose me këmë pa i rënë në tokë. Ndërkohë që vishen. Po jo, kjo është e pa mundë, futbolista. Po e ja futbolista, po e magjistar. Ja, ju i vishni ndërkohë, ju duhet i vishni. Ma e bjerë në topin. Ma i bëjë, po qështu ndërkohë që vishen. Të ndrepa, se këtë topin nuk binë. E kom pak thejrat. Po pse ja bërë me hire? Ja mori topin, mere këtë topin. E ka frizur për me. E ishë putë të fërën. Se, qyre, qyre, i ko, i ko. E realizojmë të të. 51 pik. Se da, në klim gotën shpitane. Lisa. Tu opi ko fojë. 51 pik. 51 pik. Lam, lam, lam. Kemi dasëm luan aktejme, tu kemi dasëm. Ti jenë në aktivitet. Ti ka me Maja. Po le ti iqi. Iqi, ti vire s'ka problem. Jende. Okej, do qëndrojmë këtu quna ju lutem. Apo do një trini ati se i keni më. Jeni 60 sekonda, ja nisim. Ua një sekundë. Bravo, Nina. Pete shpita, ti shpita. Ti me me që të fishet. Ka 5.000, dhe bo. I më pote, i më pote. Në ta këtë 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 suar. Kam një qka. Në të këtë jeti, i më se këtë. Si, si, si. Jo, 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 jo. E për. Bravo. Si të kram, si të kram, si të kram. Si të kram, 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 si të kram. Ne qofim pak se janë vëshunat. Ti ke veshur badalunat shu, e ke vëndë si... Ajo, shumë e thjesht, ajo. Ka veshur fundin, ka veshur... Që sa i bukër u bollu, a? Ne mbarë të... Ma shumë është vesh Florent. Ma shumë Florent i ona vesh. Po, ka me të vesh të onë dhe. Lu, pa të shim, pa të shim ona jonë është. Normal. Fituzi. Fituzi, 50 Florent. 50 pik i kemi. Flor, është i lojtë tërsisht e pa mundur, sepse s'ka aktor porno që të lozi me top në ko që u të shvesh. Jo më qunat që janë këtu, që është te masë vështirë. Do të të skuadra blu. Sport, sport, Florenti ka bërë shumë shumë shumë. Florenti e ka bërë shumë kusan, a opa, Manjola, e largove. Jona, nëse ka mundësi, ati është një tifozi Milanit. Kush, kush? Unë jam tifozi Interit. Gysi. Gysi, edhe... Jeni në luft. Ka javi top gjatë. Jepja. Mo... Ja, si në pjanë. Sa mu si pjanë, na e paguaj. Gysi, ta qaj ta stire në vëtër rjetës. Si do të nësoj si bëhet Rafishata. Rafi qaj? Rafishata. Rafishata, se më the Rafishata. A, mjem, Rafishata. Tani, Lila, më thonë që ti ke mbajtur topin më gjatë pa të rënë në tokë. Unë e majtë. Por je veshur më pak. Jo, jo, i ka rënë dy e. Lorenz, ti ke
bërë një super skit të vështirë, ke veshur një fustan, ndërkohë që mbajet topin, dhe unë i merja të dyja duart. Dhe unë them për kombëtarët shqiptare që na e çojnë zemrën peshë kur luajnë, 6 vjet me 6 Tani, Dina, më qënë si jemi të këti, të qëndrojmë pak, që farë në të debatet lartë e poshtë, që farë ka ndodhur? Cila është deklarata jote për pa futur rëndëshëm në tema serioze? Jeliku mbaj, se është serioze. Si mas ndodhive që ka ndodhë ditë e funit, normalisht me një fjalit vetme, artistët dhe sportistët janë deri këti vendi dhe jo të nëzirën me polici nga fushat edhe nga skenët. Falemderoj shumë personalisht për që u solidarizove me situatën, sepse normalisht këto situata nuk janë të përqyshme. Unë nuk duha të aqoj fare situatën që këtë politika, por artistët janë artist, sportistët janë sportist, nuk mund të trajtojmë në këtë mënyrë, së do mos t'i që i ke dhenë shumë vlera sa djumeve shqiptare. Falemderoj shumë. Falemderoj shumë, Andelina. Ida, le pojmë në vëndin e cëndira dhe vajtë. Ma fituat atë ndeshen? Ndeshën e fundit për këtë vit? E fituat. Më në fund e fituat. Po ti ju në fush Florenë, se lëndë të ysh, apo? Jo, 90 minuta. Si unë djeve me këtë ndeshën e fundit? Mirë, është knaci se nuk e kena pas një fasë shumë të mirë si ekip. Dhe me në fund e mbëllëm këtë vitin me komptarën me një fitore që ajo shka në gjithë. Falendej që nga bëni një së krenar si komptarja jonë. Kuq është? Ti e jeri, sa vjet që e, Florent? 26 vjeqarë. Kush është idulli jytë në futbolin shqiptar? Në futbolin shqiptar? Po. Ka shumë ylla, ka shumë djema që kanë arritë me lutin për ekipet mëja, po për mu është, si që kam edhe shumë shok të ngusht, është Gjerdan Shaqiri. Gjerdan Shaqiri që në bunë krenarë ku do në përbot. Parim dhe i Florent. Okej, ku do shkojmë tani? Ashtë do shkojmë t'i dhurojmë pikë skuadrës blu. Për erë të parë një histori, bëllë bujarë, se nuk të gjegje se edhe nga Flora, më bëjt cingur, jeni se përmiri. Unë bëjmë bujarë, pa t'y guja e vlenë, jo t'y guja e vlenë, ti nuk t'a ti fare. Një gjomër jau, se ne Tironë të t'ju hapëm të erë një vlenjave. Erë dhe posë të Tironë në veni tonë, e posë katërpa. Ma njëra në Albani dhe mbyllim bashkë. Eja pak të ludhe me mua, se duat të bëjnja të pyte të shkurtra para se të na ndërrosh me këmbën më të fundit. Qëpar të këndojmë sonte? Se kemi një surpriz interesante për shqiptarët. Këngën për mbyllëse? Këngën? Po, këngën më të rej që ke lanquar në këto... Okej, atërë me shumë knajsi, edhe i shkon shumë kjo këngë kësaj dite të shënuar simbolike të shtrejnë për gjithë në shqiptarët, është kënga Gjua e Shpirtit. Gjua e Shpirtit. Që unë do të këndoj sonte duet me talentin e vogël kanën, që unë i them talentin vogël i madhë, edhe i shkon për arsye se Shqipëria është po ai sa që është e shqiptarëve që jetojnë këtu, po aqë është edhe gjithë shqiptarve e gjithë brezave që kanë ndërtuar jetën jashtë Shqipërisë. Sepse fakti që ato kanë ndërtuar jetën jashtë Shqipërisë nuk do thotë se duan Shqipërinë apo e ndjenë pranë vetës më pak se ne. Për kundra, zinë do shta malin, atë dashurin, lidhjen dhe me shumë respekt për të gjitha ato familje që vazhdojnë dhe trashëgojnë këtë dashurin për gjuhën, për vëndin, për çdo gjë që personifikon të mirë Shqipëria të gjithë brezat. Më bukur se ka ishë në kam përfaqësoj. Dua vetëm të atrasim në skenë, se nga ka bërë një dhurat fantastike Fortana, se nuk dua t'ja nga troj emrin, Fortana, jam e sakt, e cila ka fluturuar nga Zvicra me njerë në Tiran për Shikokush Luan. Fortana, e jam e ne, e ja të kënej shpejt e shpejt. Sa vjeç është Fortana? 11. 11? O, misë e erdhe. Se do, o, sa e bukë qenke. Do këndojmë sonte? Po. Tani, Fortana është mbesa e? Begjet Pacolli. Për ndaj e të ka shpejti. Ha, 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 ha.
Kënga juaj e shpirtit është realizuar për festat e nëntorit, ë? Po, nuk është realizuar për festat e nëntorit. Kjo ka qenë një ide imja që kur ka ndodhur tërmeti, si sot një vit, edhe kur kam shkuar në Zvicër dhe kam takuar disa shqiptarë dhe kemi diskutuar këtë gjë, lindi si ide, edhe meqense unë e dija që Tana është vajzë shumë e talentuar, mu duk shumë e bukur që të ishte një personazh tamam si një bashkëbisedim i prindit me fëmijën. Edhe u realizua kjo kënga Eriona Rushiti, edhe një videoklip vërtet shumë i bukur nga Eral Nalbani dhe Taulan Thyso që ka bërë ca punime shumë të bukura grafike. Dhe ne me zi po presim ta dëgjojmë sonte ekskluzivisht për Shiko Kush Luan. E gjithë skena është për Manjola Nalbanin dhe për Tana. Faleminderit që ka ardhur sonte për ta kënduar këngën Gjuhaja e Shpirtit. Të gjithë e dim që kjo situatë ka qenë e vështirë për të marrë me problemet të ndryshme shëndetësore, por higjiena dhe shëndeti i gojës nuk pret, për këtë duat ju flasë sot. Asnjëherë nuk e kisha menduar pse doktor Roland Zhuka la klinikën e tij dhe mori në menaxhim klinikën Hygeia Dent, sepse ajo jo vetëm që ka teknologji të avancuar, ambiente të studiuara për një shërbim perfekt, por edhe sepse mbi të gjitha nën kontrollin e rrept të protokollit spitalor, edhe risku për virusa apo sëmundje të transmetueshme është zero. Për më tepër ka bërë vizitën falas dhe deri në 50% ulje në të gjitha shërbimet dentare, si implante dentare, klefat e zirkonit dhe porcelanit, fasetat veneers, aparate fikse për drejtimin e dhëmbëve, maskerinat e padukshme për drejtimin e dhëmbëve, si dhe pastrimin profesional me airflow. Tani nuk ja vlen të presim, shkruani në Instagram ose në web hygeadent.com dhe rezervoni vizitën tuaj. Doktor Landi është profesionist i vërtet, jo vetëm sepse ka një eksperiencë 20 vjeçare, por nuk kalon seminar dhe trajnim në përbot pa shkuar dhe përditësuar një orit e ti. Më besoni do t'jeni në dorë të sigurt me çmimin e klinikave normale në Tiranë.
kia e kuqe ti më djale, o, sa i bukurje. E mos tu pifra, kia e kuqe ti më djale, o, sa i bukurje. Ja na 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 na, jari ja na na na. Yeah.
ishni, t'jeni duke festuar me ne, t'keni arruar e këto hallet e këti vitit të keq, edhe t'jeni duke u knaqër se për këto punojmë gjithë javën, gjithë vitin. Qfarë të bëjmë tani? Se kam një shami në dorë. Do i falim pik skuadrës blu. Po bra. Jo, jo. Avash, avash. Se su lirua, nuk u lirua, ende. Sa imi me pik në këto pjesë të katërt, me pek, të isha me thënë? Na fatë 270 ne, 275. 275. Skuadra e kuqe jeni... Kuse ne kishim 1275. Ok. 255. Ju gjatë publicitetit morë të 10 pik. Faleminderit. Gjatë publicitetit. Dhe skuadra blu... Shive po si janë shumë. Manjola, ne kemi 17.000. Shive po si janë shumë. Dhe njerë, se janë humba. Skuadra blu ka 275. Loren, sa me ndonë të se jemi ne? 300. Je 10 pik minus 290 pik. E para, e dyta nga kjo moment të tutje, në bas pikve, vendosim këngë shqiptare se përfestojmë për Shqiprinë. Kemi një dënim, kush e kap shamini pari, bi karocën me guzhineta. Kjo është një loj e vjetër shqiptare, Manjola, e keni luajtur këtë? Kush e kap shamini pari, bi karocën? Me guzhineta dhe me karocë, jo, për shemra jo, është për meshkuj. është për quna, ha? E, atë, jo, Manjola, Manjola, kur kam qënë e vogël, e ka përdorë dhe unë këtë me guzhineta, me vlajnë. Atë, preferon të luar shti, kush do i luar nga ju? Florenti. Florenti. Florent, bëra i gjithë dhe fjallinja. Eja, të lutem. Eja, specialist. Rezi. Florenti. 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 Si do, Florenti. Apo preferon të njëri nga ju dy? Ska problem. Jeni regull. Kush ma mori këputëm? Florent, duhet të shkoni deri te kamera dhe të... Sembra atencion, ju pa ke kuse Florit. Dhe të... Flori, më shtë shpor se të bëj x-in. Më le të formuloj një fjallin. Rahat. Ok, Luana? Do e luar shti? I thash Florit, më shtë shpor se të bëj x-in. Atërë, Andi, do shkojmë deri te kamera dhe duhet të rikëthemi. Kush e ka pëshamin i pari, ka 50 pik për skuadër. Kështu, ndo rikështu, do ju pres ju dyve. Ose, mund të alëvizit, Luana, se... Sa të bëjë iksin? Eci! Êshtë provë, është provë, mund të bëjmë një provë. Jo, s'ka provë, pa, dje, kre. S'ka provë, dje, kre. Go, go! Orkestra, qipa! Go, go! Jemi! Fali ca pikë qyre se gjyma Fiton që prishën një gome kësaj E prishën ti pra se jam ure me dhunë atyre E sole me dhunë karocën Pse e dhunon karocën? Do me thënë dhe prisa dhe me dhunë Ta shi më përpëj mua pete që janë në hyrë ke 1, 2, 3, 4 Dheu Urdroni edhe me kërështë Një dorë drokitja barë Oke, kërë e me bjen kej Ditët janë pra të lidëm Sa ta shumë, 50 pikë. 50 pikë, po. Dhe shumë, ti japim 5 atyre si shumë. Korab, japim 10 pikë? Qi? Jo, më shumë, sa shumë. Për mundimin. Po, a kena qenë në shkollë bashkë. Lutë, edhe ju, edhe ju, më falë. O, Rezi, edhe ju nuk duhet i pranoni ka shumë pikë për më shirore. Edhe kjo duhet bërë me në qik lezet. Duhet qik lezet. Oke, unë Florit, me qënë se po e themi, më vjen kej skuadra, sot, unë do t'i falë të gjithë shpirtin tim. Jo, pikë jo. Okej, tani kemi një moment shumë special. Epik. Epik. Unë mendoj që në një fest të tjilë si kjo, ku Kosova është shumë pjesë e jona, dhe në këto zhurmat e fundit për UÇK-n, ti kushtojmë një moment dashurie ushtrisë qërimtare të Kosovës UÇK. Fifi, të lutë me ja. Do këndojmë këngët e këngët e këngët e këngës dhe improvizojmë pak, ku e kemi mikrofonim, si e pa mikrofon, me harrova atje, s'ka problem e cilin vajza, do të mbajnë dorën këtu. Edhe bajnë. Apo në zemër. Si dushte. Ok. Dushte. Fifi.
e ketë hapur është do kulmi u çakoja paska hi Kuadra Kuqe, dyshmi dhan pik, se kanë knu edhe Andi Lila, edhe Korabi, edhe Manjola. Pranoj, po më jo shumë. Plant, më vjen keq. Po, po jo shumë. Ju jeni basketbolista të dyja, po të ndarë. Po i nuk po na i e pti. E kam të pamundur, që mos i jap 100 pik. Fare, jo, më vaj. Bravo! Bravo! I'm sorry. Mund kishe të ndodhi. Zemra më rre, fort, nuk kam ti marrë me Partizanin, çfarë do bësh ti? Ju e keni një moment pas pak me Bland the Real që do marrin pik pafund. Pafund, madje do e kaloni 120 pikë. Faleminderit Manjola, faleminderit Pipi. Faleminderit Azilina, faleminderit. Faleminderit, ju themi gjithë. Rrimene, rrimene për shumë burë sonte. Pse s'rrimene? Dhe unë kisha dash çato me bona. Ti do e bësh. Sfida jote. Atëherë. Ku do kalojm tani? Do të këndojmë një këngë. Apo çfarë do këndojmë? Çfarë dush? Improvizojmë çik Xhamadanin. Xhamadanin, po se improvizojmë me këndojmë ne. Tamam. Do këndojmë pastaj atë variantin tënd. Ah, okay. Por tani Xhamadani via via. Të gjithë si skuadër, hajde, hajde skuadra ime. Po. Skuadra jonë, hajde, bakana. Nuk Xhamadani via via, po. Xhamadani via via, Xhamadani. Gjithë depori. Çto e dina? Vali. Çto e dina? Çto e dina? Xhamadanin të gjithë. Mund ta bëjmë kështu me zemër. Po. Me dorën në zemër. Bashk. Ka dy ka zemër. Ju kanë dy. Ah, ju fik në më mirë. Kam çama tani via via. O Kosova. O Shqipëria. Më pëlqeu shumë. Sa pik morën? Më pëlqeu shumë. Sa pik? Sa pik? Pipi. Pipi. E di sa pes gjë u apo 100 mor çe 50. Ka pik ka marr tani si përfundim? 30 të ty, ka ty. Me gjithë vratën e Rezi 52. 50, 50, 50. Luana. E di çfarë më thot regjia? Po ti ta kishe kënduar për shpirt, po jo për pik. Turp të të vi, më thot. Regjia, regjia. E kam kënduar bash me shpirt këtë këngë. Bash me shpirt e kam këndu. Florenti e vendos. Florent mi e pikët. 50 pik skuadra blu. Faleminderit, faleminderit. Këlluen pak, se ku ikin shumë. Samir, Pipi, qoj mikrofonat.
Lart të poshtë. Fiore. Unë edhe një. Edhe një. Unë je këtu te skuadra ime. Do të arrisë rrogën. Kush do këndoj këtej pastaj? Një po për Shqipërinë. Një po për Shqipërinë. Një sol minor maestro ju lutem, një sol minor. Faleminderit. Po për Shqipërinë. Moravia. Ishte shumë e vëndë, edhe pse ne e kishim ruajtur si surprizë të fundit, ta këndonim të gjithë bashkë tek sofra, por ishte kaq e bukur kështu spontane sa sa vend. Bravo. Sa unë shuaj. Te sofra mendon Manjola një gjë tjetër, një këngë tjetër. Andi, do me këndu dhe ti? Jo, nuk do me këndu, po me që u prekën të gjitha trevat. Po. Unë thash të recitoj një vjesh, nëse ka mundësi. Je i madh. Normalisht do të recitoj vetëm dy vjersha. Qetësi, ju lutem, po dëgjojmë Andi Lilën. Qetësi. U përmendën pothuajse të gjithë treva shqiptare, por Çamëria nuk u përmend. Kështu që edhe unë doja të një vjersh të Çamëri. Edhe për Sheva, Shev me Dresh Bujanov. Unë di shumë vjersha, kështu që një nga vjershat e mia të preferuara është Trëndafili i Çamërisë. Nuk jam çam, por kam shumë respekt. Vetëm Andi, do lutem, hiq mikrofonin sepse është për të kënduar, të dëgjojmë mikrofonin tënd, që të dëgjosh pastër kur reciton. Okej. Më mirë me mikrofon se ndoshta dëgjohet më shumë. Po atja, okay, mirë. Si do duash? Vetëm dy strofa do. Ecim. Ah, trëndafili i Çamërisë. Te qafa e botës, u nda bota jon. E un shumë herë u turpërova përpara fletës së bardhë, që mu desh ta mbush me shkronja të zeza të pafuqisë. U turpërova përpara dheut, pa mëm. E mëmës, pa dhe. Se njëra pa tjetrën nuk bëjnë dot më më dhe. Një natë në ëndër më përshpëritet sa fjalë të qëmoqme. Më the, jemi tre. Unë, ti dhe dhimbja. Dhe nëse vjen, dhimbjen do t'a mund me ty. Dhe nëse nuk vjen, dhimbja do n'a mund të dy. Faleminderit. Ti do luaj pas të botë, se ne e themi vjetë. Pik s'ka, okej, më më le. Sosa të vetë, sa e rizam neve, pik s'ka. Me ndo marrin këshu emocionës dhe pik s'japi. Rekupton sa të vetë, Gjelian? Sa të dush ti se unë emocionova me poezin. A, e pra? Do të emocionoj dhe unë me një. Okej, Andi, qa të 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 Fifi, mere në dorë situatën, atë rrugë pa ku do kalojmë tani. Zonja dhe zotrinë, përshëndetje. Qështë ka bajnë? Tani duat të ftoj në skenë Blunt dhe Real One të shkonit tek Paintball me Fifi. Okej, do luam një paintball me qunat. Fifi, më le vetëm do them një detaj. Detaj është që paintball do luet dyshe, për pyetit janë të njëta. Pra do bësh një pyetje për të dy quna dhe ata do qëllojnë. Nja 24 personaje, skena është për ju të tre. I love it. Atër, Blan, të lutem, me ja këtej? Po.
E pse mos mu sill, se na shta kanë qefë tërkohë. Po, nëse kanë qefë mund të sille. Po, po. Po, po. Fifi prezanton personazhet. Atëherë, personazhet në tabel janë Mozik, Noizi, Ledri Vula, Gjiko, Durata Dora, Don Fenom, Morena Taraku, Stresi, Ronela Hajati, Capital T, Lumi B, Gentaj Smiley, Kida, Rina, Getinjo, Tuna, 2x2, Davina Zeqiri, Beatrix Ramosaj, MC Kresha, Tajna, Enca, Iraj Strefi dhe Gens Prel Bukaj. Oke, okay, tashi ti i bon pyjtjet dhe ne... Dhe ju vetë stili... Edhe gjurin pyjtjet ne i për të dytë. Kënë doni, po pyjtja e një dhe për të dytë. Oke, okay, hajde, qënone... mas pori... Pa, pa, pa. Shukë... Shukë... Hajde, dhe një. Shtu, sti qa po lim, që këtë shkullon në qëtë. Që që ja tyrën, po shërëm. Kërësit ja pa bo. Pa Anisa. Prit bëjmë pyetje njëherë. Prit njëherë. Bëjmë pyetje Anisa, a ne? Hajde. Që për shembull pyetja e parë është për të. Gjiko në Shiko kush luan, ju çelloi në paintball dhe ju ka bër këtë des. Okej. Okay. Oh. Me... Sko, s'pe vazhë... S'eksistan, moj. Nuk pe zgas, pra. Ndoket se u bënë shumë qartë. Po ju, cilin nga këtyne personajëve në tabel keni për t'ju bërë dis tani live në Shiko kush luan? Për tani live? Po. Qyshla? Cilit, qyshla? Ska s'to. Cilit për këtyne personajëve, edhe këni edhe anë, hina keni mi bërë dis, shtasht live. Zhit dorë. Më thonë disi është të kure gjuj, ma po. Ti gjuje edhe japi dis. Kuj nga api qëtune personajeve? Oke, okay, o në zhikë, kësha shku me Encën, se i ki qef shumë, i ki qef erbega të Encës. Kështu që... Stresi, katër. Jo që kemi të shka me Encën. Anet. Qa duhet tash me bo? Tash të e dush mi bo dis, Encës. O Encës... A dhe shkjo shtu. Anet, pret për... Me cilin nga këta personazhe publike në tabel, ja vlen të keni edhe një bashkëpunim tjetër. Edhe një bashkëpunim? Qërë të nëpa keni? Pa. Keni edhe nonën tjetër. Ah, okej. Ah, okej. Po. Me cilin ja vlen me pas edhe një tjetër bashkëpunim? E këshim bo një bashkëpunim? Po, edhe një tjetër, përveç atyna që, përveç asaj bashkëpunimi që e keni. Duke qenë se më shumë prej personazheve publike në tabel keni shumë bashkëpunime, me cilin për tyre nuk do bashkëpunonit më kur. Më kur? Po. Nga... A, pos... Dhe me thonë pishtyre për... Cili nga këta personazhe publike është baba si pas jush? Është baba. Nga këtu? Po, cili për shtyne personazheve është baba? Jo, baba s'ko këtu përveç neve. No, no, s'posha. S'pesha, a? Jo. Në shkofshëm. Cili nga këta personazhe publike është qumështor? Qumështor? Po, si pas jush. Po aj eci, aj iko, aj pizzameni. Ani, tjetë? A ka që ato? A së të kështë tjetëra? Këtë jenë mira? Pipi? Nëse putjen e parë do e kishit me një nga vajzat VIP në tabel, me cilën do ishte? Zhitë dhe... E kena përmenë dhe në kongë. Erën. Dytë njëjtën, a? Po. O zhitë në drëja pak o vlasës. Ska dire, jo se... Mësë jam merë shukit. Mësë jam merë hakun. Ani. Okej. A ka pytet tjera? Pa tjetër. Këngët e cilit prej personave, personajëve publike në tabel, nuk ju pëlqen fare dhe e ndryshoni direkt e radion ku luan këngët e ti apo të saj. Po, unë e di direkt. Hajde, pash, po kam qef me ditë kanë. Gjitë?
Okay. Dikush ka me ongër? Po, saktë, vërtetë. Cilës prej vajzave në tabel do i dedikonit një këngë? Një këngë? Po, ja, Encës ja ka po dedikuar Zhita këngën dhe Erës. Po, saktë. Ja keni dedikuar tashmë. Një duar tërkitje, Ilusa. Ja, këngë. Ska me vojë. Me... Okay. Me cilin nga këta personaje nuk flisni më me gojë dhe pse? Edhe në anën tjetër, këshëne. Zhit, gjallu pak burë. Jo, valojës. Hajde, jepi. Po, sh... Që veç blonti o ka godet. Po, na... O ka godet në shenjë. Pse? Vish loj. Me të regu drejt, për fond do shta me thonë që me kërkën nuk kom kur gjështu. Për pas me atë kamarierën. Gjikin. Po. Në do me Kate jëmë në regull. Me Kate jëmë në regull, a? Që dhe Morena të rogu që? Kate kena respekt. Ska lidhe që i rogu. Jo, është loj kjo, s'ka problem. Kate e zinë që është loj, se dhe ata kur vinë këtu të gjuin. Shumë mirë. Është shumë thjeshtë. Do me thonë këtu janë veç pytje që, si pas lojës do përgjigjemi, sepse unë nuk ju lëra hatë pa u përgjigjë. I përfunduam? Jo, edhe dy janë. Okej. Cilis prej vajzave do i jep një tani live një kis nga fotoja në tabel dhe nuk do e gjuanit me armë? Po... Encës në shtë Zhita ose Erës, po di... Hajde Zhita të shuvim pa që e puth. Okej. Shko puth e parë. Dush me puth. Ja, ja, me puth. Qa më në përshkoj? A sa bukur është shru kush përndajt a shuri? Ska? Bukur këshu? Asë njona, ashtarë, garan së të thejrë asë njona. Jo. Si pas jush, cilës prej vajzave në tabel nuk i bin gjinset të mamë se i ka fake të gjitha? Gjinset si bin të mamë? Nuk i bin të mamë farmerkat se nuk i ka të vetat. A dhe në buna merim. Po, po. Cilës nuk i bëjnë ta mënë farmerkat se nuk i kod vetat. Së po mëjnë me para menu. Kësh du të me angërë? Shumë po kam qef me ditë qak i me gjujtë. Tuna. Okej. Dhe kjo ishtë në loja paintball me blood and real one. Kisale! Okej, ne janë spostuar tëftuar i se keni qëlluar a i shumë sa me nduam që a mundohë të këtu nësë keni është që këtë shluan. Për sigurin tuaj, parinderi Gjita, parinderi Plan. Ndërko që, për sigurin jeni larguar për tani të afrojemi. Parinderi të fivje për ashtu. E që pikë kanë morë. Pa fund. Ba, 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 ba. Regjia ju logaristi pikët. Morbik, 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 super, Rio Blanc dhe DJ One ishë super. E tunë të ta. Shaolin Gang tashma. Kemë rritur në fund të kësaj pjese, dashumish, në pjesën e 5, kemi një fest me sofrë shqiptare, si që meriton Shqipëria e madhe. Që të qëndroni me ne, por në këtë moment nuk e mbyllim do të pa muzik, se kemi muzik pa fund sonte, do këndojmë dhe do e mbyllim me orgesa sa imi, do këndojmë live apo playback. Gjithmon live zemra. Gjithmon live zemra, asa qef. Gjama Danin dhe një hit të saj. Ku është mikrofoni për orgesën? Ajde shpirt, në nush, në nush. Top, do të rrisërogën për mikrofonin. Ndjekim orgesën dhe rikëtemi në pjesë të 5. Cool.
ti, këtu pa ndeshëm luaj dhe veç ti. Do t'a marrë të dhe, do t'a qojnë ares, do t'jetë dit me sukses. Nuk pyre zemra, ma nuk pyre zemrën ku e ke. Nuk pyre zemra, ma nuk pyre shpirtin. Po bëhet tradit në Shiko Kushluan në një sofër shqiptari. Jeni të mirë se ardhur të gjithë ju që po na ndiqni. Mos ha gjethet se ka ushqim i aftushëm. Jo, jam bërë vegetarian. Je bërë vegetarian? Ka ushqime për gjithë? Shqiponjan. Erit, Erit. Trajun. Rezit, nuk e di kush është Erit. Por... A, no, Erit, ja. I shoh, Manushën e bën jashtëzakonisht bukur. I kam qeruar hudrat. Rezi e ka zakon që ha hudra dhe qep këtu, kështu që unë e shkreta do vdes deri në fund. Si funksionon Manjola? Ndaje ose haje? Sonte do luajm ndaje ose pije. Do duhet ose të përgjigjemi pyetjes me spec ose të pim dy shote raki. Dy shote raki. Pyetje me hudhër, pse me spec mi lali? Pyetje me hudhër, po të vjen shumë mirë, mos ha më shpirt. Merr. Nëse mund ta pim raki se unë nuk do shkoj vetë në timon, kështu që mund ta pi rakin. Do pim raki. Do shpej sonte. Do pim raki, po jo të çajmë. Lina, në një ndeshje nuk kemi. Hajde për Shqipërinë. Rrof Shqipëri e madhe. Rrof Shqipëri e madhe. Gëzuar. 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 Jam shumë lumtur që ju kam gjithë sonte.
në shiko kush juan, gëzuar. Gëzuar shqiptar, kudo ku jeni. Gëzuar, gëzuarez. E madhja luan gëzuar. Gëzuar, Erezi. Lakia nuk është për të. Lakia ishte shumë e fortë. Atëherë, do shohim pak sa jemi me pikë në këtë fund pjesë. Laki Rushi. Po. Sa jemi me pikë, lutem, për të kuptuar se cila nga skuadra duhet luftojë më shumë. Skuadra e Kuqe? Çfarë bënte? Korab, Lila, Manjola, 405 pikë. Po. Sikur morëm një 300 pikë tani në fund apo jo? Po nuk quhet, anda. Po ishte 200, jeni 400. I morë. Skuadra blu, skuadra blu, skuadra blu. Skuadra blu. Jeni gati? Jeni gati? Sa pikë kemi marr? 410 pikë. Por kemi mundësi te këtë loja e fundit të përgjigjemi për fituar plot. Me qenë se është fest, me zemrën e kam të madhe sonte, 50 pikë. Rezi s'ka problem. No, 50 pikë. Dhe të pim raki, dy shoca për 20 pikë. Vuta në... Dashuria i me marë. Vuta në faqe. Në faqe. Dashuria i marë. Mos dhehemi ta. Nuk pim raki pa u përgjigjur, pa pyetur. E lem raki, nuk do bëjmë i tapë me se zbën. Ate, pyetjen e pare, bën Manjola. Qa të bëjon? E ke kartonin aty, pyetjen e ke... Për Orgesën. Orgesa nuk e kam bërun zemra pytjen, që ta di vetëm po e ledzaj. Orgesa, je shprehur pa kohë më parë në përmjet një statusi në rrjetet sociale, se të pa aftët në këtë vënd, vlerësohen më shumë se ty, ja si që pra ndodhë në sonte. Po, pra, po. E kupton? Kam thënë një që gabim. Por. Bravo. Bravo, Orgesa. Por, sot në Shiko Kush Lua, duan të thuash dy emrat të këtyre të paftëve, që realisht të kanë ndinjuar. Ndaje sot me ne ose pira ki, motra? Si e kanë emrin? Se pira ki, se që nga e fort. Mirë. Bravo. Kalashi dhe Linda, si e kanë. Whatever. Linda Molina, zë. Së shuat pa dy emrin? Së shuat, Vivi? Së shuat se gjithë pethojnë, dhe me thonë Linda Molina dhe Kalashi për medal pistuate. Një se Kalashi qëndran, se së thonë kërë është tira e parë që thotë, Linda Marina? No. Jo, sa shoqa Fifit është. Një mërë tjetër, një mërë tjetër. Po, motër, lutëm. Manjula, do më dimoshi që i këmë që më shenja. Jo, është deklarata jo. Qiko, unë nëzora e emrat Fifi, nuk lejohet. Nuk ka sepse të... Emra janë, a janë emrat të... Quhet si pas jush? Quhet, për një quhet. Lida? Quhet. Po, për merë 50 pikë. Quhet? Ti këzosh. Kalem deri. 50 pikë orgesa sa jemi. Kalem deri. Rri mirë, mos më hajde mua. Orgesa, pyetjen të ndë për Manjolën. Okej, me shumë knajtësi. Asun se disi është, po. Manjola. Po. E ke mbajtur gjithë një për vete jetën të ndë private, ose personale. Fansat e tu kanë qënë gjithë një kuriose pse Manjola në Albani nuk publikon kur foto me bashkëshortin e saj. Kjo vim për faktin që je gjeloze, apo është Sokolja i që nuk ka qef të shfaqet në jetë publike? Ndaje sot me ne një herë mirë në Shiko Kush Luan këtë detaj ose piraki. Sa të pyetet thjesht, keni lënë Manjolës më vla. Jo, kjo është shumë e vështirë realisht. Shumë e vështirë. Familjen njeriu e konsideron sidomos fëmijët më të shtrenjtë se veten. Dhe natyrisht që unë kam zgjedhur të jem person publik. Bashkëshorti im nuk ka sepse të jetë edhe ai me një jetë publike apo me të si me thënë, nëse unë e kam zgjedhur këtë gjë për të ndoshta ashtu sikur se në gjithë jetën time më kanë dashur njerëz dhe duke më njohur dhe pa më njohur a priori për hir të muzikës time, të këngës time, mund të jetë dhe dikush që mund të jetë njëri negativ ose pa qënë njëri negativ, nuk më do mua, por e them në sensin që nëse nuk më do dhe nuk shpresh, je njëri u më i mirë në botë prapë, se ke drejtë mos më duash. Po nëse je një njëri që për një artiste që vetëm të ka knaqur në jetën tënde, ose në të keqen më të madhe, ti mund në dyllësh televizori dhe mos më shosh, por nuk ke arsye kur për një artiste të shash ose të auresh. Mirë boj dhe ndo. Atërë, këto janë të themi kusure që ne kemi zgjedhur të bëjmë këtë jetë, që do të thotë të jemi edhe shumë të dashur, po edhe të cënushëm, lehtësisht të cënushëm. Ndërsa im shoq ka profesionin e ti, ka figurën e ti, ka dinjitetin e ti, dhe pikërisht për hir të dashurisë, për të unë nuk dua që
në fund fundit të bëjë një jetë që nuk e ka zgjedhur ai atë. Jam plotësisht dakord. Bravo. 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 Kimi për Kolin. Me gjitha të Kolin e përshëndesim. E përshëndesim. Okej. Okay. Korabi, pyetjen tënde për Blanc the Real, për Shaolin Gang. A jeni gati çuna? Gang gang. Po po, gang gang. Dy pyetje. Jo gang bang. Se cilin veç e veç? Gang bang, jo gang gang. Ulla? Okej. Për se cilin veç e veç? Blanc. Okej. Okay. Je përfolur për shumë lidhje me vajzat VIP shqiptare. Por sot në Shiko ku shluan, duam të na thuash nëse ke patur vërtet histori dashurie me ndonjë nga kolegët këngëtare, si dhe emrin e saj. Ndaje ose pira ki dhe mendoj për ti. Ja, po pi. Pse? A thu? Ma mirë. Thu je. Thu je. Thu je. Jo. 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 Pa, jo këngën. Thu je. Jo. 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 Do e pishe? Jo. Dy do pish, dy. Do të shkojnë në kokër çun, do të shkojnë duar, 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 hajde. Duar. Po thu je pra. Hajde, bravo, burrë. Wow. Mbush ani edhe një herë. Mund mas vesh. Masil gotën. A i sigur për dytën? Shu është loja, ta thot emrin. Mirë që ja hoqët ndërko pushkën nga dora, ha? Mirë që ja hoqët ndërko pushkën nga dora, them. Vë fix. Zuar. Zuar. 20 pik për Blanc. Ece me. A, real. Eshte fort. Kalon, kalon. Real, ndaj sot me nejnë në Shiko ku shluan, emrin e artistit, artistës, shqiptare, që është vërtet real, pra, a i mëj vërteti në skenë dhe emrin e artistit, artistës që është fake, falso. Ndaje sot me ne ose pira ki. Dy emra. Dhe me thonë, emrin e artistit që është real edhe ati që është fake. Pa. Thuje, thuje. Jem. Nuk të kësha sugjeru me pira ki. Pije, pije. Po kemë më pak pikë nëse në shtu? Po rrijë normal, që më të blonë të... Rrijë lëve? Gjena na. Kur gjithë të sinqerë ta kanë shumë rrijë dhe normal. Përveç juve dyve. Po, po. Dikush tjetër. Dijetë më shumë shtaj. Gjikë. Kush? Po e pilë e kështu. I tha me mratë. Qëre, nëse jap amna edhe pira kinë më do këtë që i merë. Pik, dy herë. A po, Luana? Nëse e përgjishën dhe përgjishën mërë pik, dy herë. Ja, e përgjishën të ma rilë, që është shina na, normal, edhe ma fake, normal është në gjiko. Jo, jo, tani, nuk marrin pik nëse tojmë e emrin jemi na. Duhet një emrë të mamë. Zhita, mos bëjmë e hile të ashtë se një jemi. Nuk për di kanë me thonë valoj. A të e pi një godë dhe thua një emrin fake-u dhe pi një godë. E thash. E thesë se të gjoba. Gjiko, e thash. Ok, dhe një godë për... Që të hapë një barkun. Që të hapë një barkun, që të hapë një pak zërin, zë do këndojmë në fund. Ose në pira kine shpire. Ajde, ajde, këzuar, këzuar. Ajde, këzuar. Luana, që një që këzuar. Ajde, pije, pije. Bravo. Unë do të thejmë këtë sëra rasti, po ne kur bëjmë dreka Ua, vashko se kemi bërë dy. Qëfaj ka mu gjikën ti mes festës? Një banë në nda i thot. E pra, një banë në nda. Ne kur kemi bërë, ne kemi gjenë shtapë, e shë vërtet. Ne kur kemi bërë dreka me Luana, me thonë drejë, kemi bërë një dy. Luana, ja thëmë sinqerisht, do japë një dajmë. Kjo që shikoni këtu, është shumë e mire dashur, po gjithë to që anë ngjëllore e kanë djallin për brënda. Është një pjanet, ferakie e papa. E, se fasja janin, e, ha hudrat ta gjerë. Mirë është një. E shtë një që hudrat ma. Do t'u lpiko të? Sa do? O t'lash me forët e t'ash një kushe di qa të flasë, është një gjithë zhuar? Okej, Luana. Na pune, hudrë, na pune. Okej, Blanc, Shaolin Gang. Qfar ka aty brënda të të pyrit? Mujdo këse ishte një qime. Jo, s'ka. Edhe po t'jen të mjetë janë, se unë i gatuaj këta. Po? Po. Kam gatuar mirë? Perfekt. Nuse për shpi, nuse për shpi. Nuse për shpi. Nuse për shpi, vëta një një Luana. Kur ham lis, kur ham buka, ham buka të që. E shini në Instagram ku që ka gatuar. Okej, pyetjen për korabin. Atëre, pyetje për korab, shashire në mikën tim të dashur. Morë i thu vetës divë. E zdin me këndu live, ishin tituj që morën dhënët ditët e fundit. Korab në thu e sët në Shiko ku shluan të vërtetën bi këto lajme që qarkulluan këndrejt Adelina Ismailit. Si dhe për marrëdhënjën tuaj për pas këtyre lajmeve. Ndaje ose pije. Ose aje, do më nëse është dhe mishë. Atere, kush është qashtë mundat? Pelem të plasit pak.
Unë ditëve të fundit e kam postuar veç në rrjetin tim në Instagram, ku disa media, praktikisht disa media pa emër, dojnë me bo emër, ose dojnë me bo famë në thojza një farë luftën mes të artista, gjo që nuk është fare e vërtit. Unë e kam sekë se saherë media vivemi falenderus për arsysë përse ne kanë hapë derën, kur kemi pasë nevojën mës shumë ti me u shprej, ajo nevojë për neve ka qenë vetëm kënga dhe asgjë tjetër. Unë nuk shuhem për skandale, unë shuhem vetëm për kënga. Unë për... Kështu që asgjë s'ka të vërtit. Okej. Bravo. Dhe? Ndo një gotë do e këthejmë? Po e këthejmë. Një koment? Artistat duhet më bashku pa marë parasysh, mos me pasë shumë i natja, dhe në qysh kam, po, pasha me bo, dhe kjo është show business, edhe... Si do mos sonte duhet jemi më të bashkuar se kur, t'japi mesajë dashurie. Pa marë, se duha. I duham gjithë, me përjashtime, da. E bëm gëzuarë, e pive, hajtë bëftë mirë. Lila, pyetjen për Florentin. Ajde. Ndaj ose pira ki, Florent, atër gjonaj, Florent. Pre vite që e pjesë e futbolit, ndaj në duham të di mendimin tëndë se cilë futbolisti kombëtarës e Shqipërisë është mëj mirë dhe se cilë është mëj dopti. Ndaj sot dy emra futbolistës shqiptarë në Shikoku Shluan ose Piraki. Dy emra. Ajde, Florent. Pe të regoj njëherë kështu që normalisht s'ko futbolistat që i ata që janë kombëtarë, ata gjithë krejtë e mëritojnë. Kushe bënë vendë në aty kush lune ka me mërit dhe besoj që ebë maksimumin, kështu që për mu më vjen fështirë më thonë matë mirën ose matë keqën, për mu kush lufton për kombin e vetë e mëriton krejtë. Bravo, bravo. Zuar për përgjigje. Opa, zuar, bravo, 50 pik, Lorenti. Por do këthej një aty... E dhe 50 pik dhe s'ka dojë e dherë në fund. Edhe pëse s'ta emra, s'ka problem, ju s'kodre blu. Jo më faj 20 pik, 20, 20. Për 20, a? 10, 10. Pije, pije, se këshu është loja. 10, 10 me kararë, se nuk të pënë zararë kjo rakia jonë. Se të e pënë dita Luana, të e qërëm sa Luana se me zje kemi, tani... Falim derit. Tani kemi pyetjen për Lilën. Se të nëzorën nga... Okej, Andi. Sine nga ish futbolistet me nëzet të komptarës shqiptare. Nga ish, edhe një të. Nga ish, po. Nga ish, po. Komtarës shqiptare, duham të dim sot mendimin tënë se cili është futbolisti me i mirë i komtarës e Kosovës dhe cili është me i dopti. Tu e sot në Shikoku Shluan, dy emra futbolistë shqiptare ose Piraki. Është njëta pyetje me sa kuptova, por e kanë... E kuptova, ishe për njëta pyetje, po për të Kosovës. Normalisht, unë dhe e bëj pak më të madhe, sepse nuk dhe themë si Florenti. Për mendimin tim, një nga futbolistet më të mirë kosovar, edhe shqiptar, është Granit Xhaka. Në kanë bërë krenar edhe në botë. Kërse më i dobet që mos e lepa e mërë, po them Andi Lila. Jo. Nuk ta pranojmë ne dhe po dua shti këtë. Se pranoni ju këtë? Jo. Ore, arroje. Unë te mos ta theme atë të doptin se është e vërtet që zbesoj që ka. Nuk e di nëse je me ndonjë opinion tjetër. Dhe të bëjmë një gëzuar, Andi. Gëzuar. Gëzuar. Së arri do të. Gëzuar. I mbaruan pyetjet? Mbaruan. Morëm pik? Morëm. Morëm ne. Sa pik morëm? Morëm dhe kile. Ati a bëjë dhe një pyetje rrezet? Po, një pyetje spontane nga Fifi për Rezin. Po, direkte. A ka kush në botë që mërë me të nalë ty? Po. Kush? Kush? Gomari me rush, gëzuar. Sepse unë zemra ime... Unë zemra ime... Unë eci në bazë, kam gjirot e shpejta si që kam makinën. Jam shumë i shpejt në gjirot e mija dhe s'kam faj. Sa jemi me pikë se na... Na pre të rota, ajo e vendosë gjithë shka, fatin e gjithë, dhe pasaj do rikëthejmë dhe do... Shushur që kemi rota, do festojmë. E, para është rota, pasaj janë të tjera. Shushur që kemi atë rota. Ate, skuadra e kuqe. Skuadra e kuqe, thash. A, skuadra blu. Okej, skuadra blu. Kush ka më shumë, kush ka më pak? Nema. Okej, më thonë një skuadra në kuqe? Ma pak, dhe me thonë. 525 pik. Skuadra blu. Sa? 452 pik. Vërtet? 520 pik. Jo, jo.
Po ti e pra me hine unë këtu me ju. Zemër, ti të jesh edhe në... Ti të jesh dhe në paraj si bën hile dhe e dërgonë në tokë. A më të më thuaj kështu, Dani, se unë vëtë mund që s'bëj hile, hila cako me malë flej. Kështu që në këtë pik... Në këtë pik, unë të ndojmë sa falenderime. Po. E ratë parë, do në falenderojmë gjithë stafin e Shikoku Shluan që kam bërë kaqë bukur sot. Gjithë ftuarit që i dhanë energji pozitive, jashtë masë shumë me misionin. Po pritë se se kemi mbyllur, o Florë. Po ti falenderoj, po se kemi mbyllur. Tu mbyllet, ke rota, shfatë rota pëse. Okej. Gjithashtu, zonjën e cire ka sjellë veshjet tona të zonave ndryshme të Shqipërisë, Edira. Edira është talenti vetëm dhe i fundit i mojkamve që bënë kostumet populore. E vërtet, edhe unë ndjeva shumë mirë, për mu desh përshkak performansës të ndryshoja dhe në fakta dhe kjo është i vësantë. Edhe Fifi. Falenderoj zonjën time nga Prizrenit që më ka sjellë veshjen time. Dhe unë falenderoj dhe Fifi që është bërë sot njëtë. Gjitha gratë. Vajzat nëna që vazhdojnë e ndetë traditën e thurjes dhe qepjes veshjive populore. Bravo! Djallë me men një të djallë, Florie. Tani, ne dojmë bëllim pa diskutim me këngë, por para asaj duhet të vendosim se cili është fituesi e mbrëmjës e sotme. Një sekundë, nuk kemi nevoj të ngrijemi. Nga e lërgullim rotën nga këtu, s'gja se dorë. Êshtë bërë me pultë, rota. Êshtë të bërë me pultë, rota. Kam një surprizë për ju. Thonë të është fest, nuk ka fitues, jemi fitues të gjithë. Mësillni pak, mësillni pak! Ju lutem, mësillni trofete që kokush luan që sonë të janë, nuk revizim nga sofra, që sonë të janë ku që zi. Oje mine, oje mine, di. Sonde janë ku që zi, se jemi fituës të gjithë, për një shifri të bashkuar. Please, my girl. Edhe ti e do të ta bëjë dhe një, dhe ty një. Faleminderit për të kujtim, Luana. Faleminderit juve që ishë sonde me ne. Shqipëria dhe gjithë shqiptarët. Rovë Shqipëria dhe gjithë shqiptarët. Dhe për ju shqiptarë që na keni ndjekur. Rovë që të gjithë. Dhe që na jep në këto emocione ka shtëforta. Dhe mbyllim duke kënduar. Direkt. Manjola në Albani, do rikëthejmë disa hitet e pavdekshme të Shqipëris, të tuat. Me shumë të esi. Dhe më pas, Korabi, do e mbyllim me një këngë për Shqipërin, zi dhe ti. Ja nisim, fesim. Dashurin e parë dhurova për të njohur një njeri dhe mësova të mos kapoj kur e humba këtë dashuri. Me putje këtë
Falinderit, Korab. Falinderit, falinderit, falinderit. Majon El Albani, Korab, do e mbyllim bashkë. Do e mbyllim me Korab Shaqirin. Manjola, falinderit shumë, na keve këtë emocion. Që na kishte munguar kjo në stagji për gjithë shqiptarët. Në sol e do, maestro në sol. Para se ta nisim, ju lutem, para se ta nisim, një falënderim për gjithë të ftuarit. Anti Lila, Manjola në Albani, Fifi, Flor Binaj, Shaolin Gang, Blanc, Real One, Florenda Dërgjonaj, Orkesa Zaimi, gëzuar dhe njërë shqiptarë, kjo ishte festa jonë për sonte. Natë e mirë, Korab Shaqiri. Kur ndishon zanin e nanës, qishelen qingji kopen, legërin dy tri her, edhe ikën e merdhen. Legërin dy tri her, edhe ikën e merdhen. Kur s'ka me harruar.